Mirëmëngjes, ja ku jemi sërish në ABC në mëngjesit, është momenti që do kemi mysafirin në studio, kam Alban Tufën, një student i shkëlqyer, do flasim për një iniciativë të Universitetit Bedër, një tokën tënde vizitoj Shqipërinë, apo jo? Mirëmëngjes Alban, mirë se erdhe, bëhet fjalë për një grup të madh studentësh, janë marrë me këtë. Ju keni fotografuar Shqipërinë në çdo kënd dhe keni marrë një numër klikimesh të jashtëzakonshëm. Okej, okay, është vërtet. Themi dy fjalë për fushatën, se si nis fushata. Fushata bëhet në kuadër të një lënde, po. Është lënda konceptimit të menaxhim fushatash. Por ka një specifikë, domethënë. Lënda nuk bazohet në leksione, por bazohet e tëra në praktikë. Studentët domethënë lihen që të domethënë futen në det, që ta mësojnë fix notën siç duhet. Domethënë ta mësojnë marketingun të implementuar në fushata. Në fakt ne patëm disa lloj temash. Në procesin e brainstorming, që është procesi i parë në një fushat, propozuam diku mbi 150 tema. 150 tema. 150 tema. Pastaj në një votim secili veç, arritëm në këtë temë, domethënë. Një tokën tënde vizitoj Shqipërinë, një fushat për të sensibilizuar shqiptarët që ndër zgjedhjet e para të tyre të jetë edhe Shqipëria, domethënë jo të domethënë direkt që të shkojmë jashtë, vizitojmë ku dion vendet e tila si i shujt e këto. Tani, këto foto janë realizuar nga ju, apo janë foto tjera profesionale që Alket Islami, për shumë të shofë, nga to që kam pa nga lartë, janë gjitha të Alketit, është e sigur, do në to? Është vërtet, disa janë të Alketit, nështë disa tjera, janë të një, të disa kolegëve të andë, të grupit, që thjesht i kam pas në arkivin e vetë, po, është vërtet. Një pjesë kanë qenë në arkiv, nuk është se ka diçka që ka qenë specifike për fushatën, foto që të bëjmë për fushatën. Ndërkohë, disa foto tjera kanë ardhur nga konkursi që ne patëm shpallur dhe e mbyllëm para një 2-3 ditësh. Ej, por kur e shef kështu, Shqipëria është një vend, domethënë që të lë pa frymë, domethënë. Në fakt është vërtet. Ne njoftëm vetë së pari Shqipërinë nga fotot që na kanë ardhur. Edhe është vërtet shumë e bukur, domethënë. E mira është ta njohim Shqipërinë edhe të shku atje ku janë fotot. Për shembull, malësitë e Shqipërisë janë pothuajse pa njohura, por bukuria e tyre është. Po ka një farë paragjykimi, domethënë, gjithë kanë predispozita që të udhtojnë jashtë. Ndërkohë që ne menduam duke sjell disa foto, duke bërë një fushat, edhe aktivitete të tjera që lidhen me këtë, thjesht ti nxisim shqiptarët që s'pari ta njohin, domethënë, fotot tin indicje, jo se ti e njeh vendin nëpërmjet fotove, po fotot mund të jenë indicje shumë e mirë që ti të tërhiqesh edhe të shkosh ta vizitosh vendin, domethënë. Po pra, është një lloj gremçi për të që ta jep këtë gjë, ëh, dhe edhe ti pastaj normalisht interesi ka qenë shumë i madh, janë 300.000 klikime deri tani, domethënë. Po, domethënë të updatura dhe sot kanë arritur më shumë, shkojnë gati në 400.000. Ka shkuar deri në 400.000. Këtu mund ta veçojmë, domethënë është rriçi që arrin profilet, domethënë rritet sociale. Instagrami ynë gjatë këtyre ditëve, domethënë ka pas një aktivitet në fakt ne u çuditëm, një aktivitet shumë të madh. Domethënë shpërndarjet, like-et edhe views-et e postimeve arrin gati në mbi 400.000 sot. Në Instagrami juaj është thjesht një tokën tënde. Një tokën tënde, po. Domethënë është ky është Instagrami dhe atje njerëzit futen, shpërndajnë, shohin, e bëjnë edhe këtë. Kjo të regon që keni pas sukses shumë të madhë, dhe ne që meremi me portale, e dim shumë se që a thotë 300.000, 400.000. Ne po, më thonë, ne po mendonim, se si arritë, dhe më thonë, si arritë kjo gjë, edhe mendonim që njerëzve ju duket cool që të shpërndajnë foto, të shofin foto, dhe më thonë, sidomos kur jemi në dimër, edhe shofin foto të verës. Nuk e di, ne nuk e pritë në fillim. Më thënë, që ta shpjegojmë gjithë të gjenerim rriqesh ose aktiviteti në Instagram, e arriti një konkurs, që për 6 ditë u bën mbi 500 aplikime, mbi 500 foto, erdhën në inboxet tonë. Të cilat nuk janë vetëm pjesë e studentëve, për dhe njerëzve, sigurisht që ofse unë kam një foto në shtëpi, ju janë njës juve, dhe mund që e kam bërë nga udhëtimet e mija. Fix ashtu është, po vetëm nga teritori i Shqipërisë. Po, vetëm nga Shqipëria, flasim gjithmonë, ma dje duhet të identifikuar dhe vëndi në cilin t'je ke shkre për foto. Po, sigurisht. Që mos ju vendosin juve në vështirësi. Shoh që ka foto deti, po shoh që ka foto mali. Unë jam i mali, ti e i detit më tepër tifoz. Jo, unë jam i malit. Edhe ti i malit, e si punë në ime. Sigurisht. Sa student jeni gjithsej që jeni marrë me këtë punë? Ne jemi 14 student,
Po. Duke përfshirë edhe mentorin tonë. Mm-hmm. Doktoreshë Dilara Mali. Po. Më thënë, ajo na mentoron. Ka shumë raste që ne gjatë fushatës mund të dalim nga gjinja, ndoshta nga fokusi, ndërkohë që zysha vjen me postime, me mbledhje, me komunikime bashkë. Ç'a përfitoni ju nga gjithë kjo? Okay, ne është e para që të jemi sinqertë të kishim detyrim për lëndën. Po. Në universitetin tonë është krijuar një farë traditë që kjo lënda në çdo vit, domethënë bëhet fushat. Siç mund të përmendim fushatat e mëparshme, libër për Preshevën, një ruaj traditën festor shqip, një shtëpi për fishtën e Merall. Duke qenë se është bë traditë, ne nuk mund ta zhvojmë traditën. Qëllimi ynë është që ne ta mbajmë traditën dhe ta zhvillojmë më mirë. Pjesa tjetër është që, domethënë, pse është një nevojë për të njoftë në fakt Shqipëria. Është një nevojë shumë e madhe, sepse ka një paradoks, domethënë, në fillim kur menduam për fushatën ishte nëntor, e të polizonin portalet që, më thënë, shqiptarët, gjatë festave, vendin më të vizituar kishin Stambolin, gjatë festave të nëntorit. Kjo është vërtet. Edhe është një farë paradoksi, kështu që, jo vetëm për festa, po, kundion, të shkosh në për Europë, kur s'ke njofë Beratin, të shkosh në për Europë, kur nuk e qenë në Gjirokastër, ose në Sarandë, dhe me radhë, është shumë e çuditshme dhe absurde, kështu që, menduam, të vazhdoni me këtë fushat, me këtë tematikë. Dhe normalisht ka plot njerëz tashmë me cilëve jam dhe vetë që në fund javë marrin rrugën dhe duan të njohin gjëra që nuk i kanë parë dhe pastaj çuditen, domethënë se parazisë ti mund të kesh kaluar vite tëra në Shqipëri kur zbulon fjala vjen ku e diun bieshkët e duke gjinit të mëngelesh thuhet ku jemi do. Është vërtet. Është për të habit domethënë që kur i pyet disa njerëz, që gjatë saj kohe ne kemi komunikuar shumë me njerëz, edhe njerëzit nuk kanë qenë një herë në korab, do të them. Ose, ku diun, nuk kanë qenë tomor. Ma korabi dhe tomori janë pak ngjitje të gjata, po jo shumë vështira. Do të mund të bëhen edhe nga njerëz të cilët nuk kanë në një përgatitje speciale fizike. Bën, nuk është se bën. Kupton, do të çi vullnet kjo punë sepse. Edhe sigurisht na merr rutina e qytetit. Korabi nuk është aq i vështirë, është pak i gjatë, është 5 orë të shkosh deri në maj, por ja vlen ajo gjë që shë rrugëve, do të me gjitha shë liçene, shë për rejnë, dhe më dhe në që pyje, dhe më dhe ke plot gjëra për të parë, dhe më dhe pa logaritur gjurëm kafshës, dhe vetë kafshët, mund të jarisht të shohës, dhe më dhe ku e di, është një gjë spektakulare dhe një gjë shumë e rajë nuk është asi lek, dhe më dhe mund të bësh gjithë këta. Ju të vazhdojnë, dhe i sa... Ne do vazhdojmë, por me që duke do ndodhë si që ndodhë për vjetë, në basi mbaron semestri, aty mbaron edhe lënda, por jo domos dëshmërisht fushata, ndodh që njerëzit akoma kanë interes, edhe mbasi mbaron semestri. Ne dëshirojmë që ta vazhdojmë pse jo minimumin rritet sociale këto që janë ndërtu deri tashi.